Erkan Çerimaj është duke u bërë gati për kampionatin e Europian të peshngritjes dhe objektivat e tij i ka treguar në 7-5. Por ndër të tjera, edhe se si kalon ai mëngjeset edhe se si u shkoi periudha përpara kësaj gare kaq të rëndësishme, ndiqim një intervistë për Çenkuelën. Erkan Çerimaj, një emër i njohur për të gjithë ne. Edhe pak ditë na ndaj nga kampionati evropian në të cilin do të jetë edhe pjesëmarrës. Erkan, përshëndetje. Përshëndetje. Vendi i tretë në botë në peshngritje. Çfarë ka ndryshuar që nga ajo kohë? Vendi i tretë në botë është një rezultat shumë i madh, pasi është vendi i tretë në botë për tritërit. Unë kisha arritur të shpallem kampion botës për tritë në vitin 2006-2007. Rekordmen europian botëror për moshat, kampion Europës për të rriturit në 2014 dhe shumë medalje që nga viti 2002, po kjo ishte medalja më e rëndësishme botërore e gjithë CV, se po të marrim gjitha medaljet në rang, mund të dalë minutat të numrojmë. Vendi i tretë në botë është diçka shumë e madhe, pasi të kesh bashkë me shtete si Kina, Rusia, Gjermania, që janë superfuqi botërore, duke qenë superfuqi botërore normalisht edhe në sport kanë shumë sportista dhe stafet e përgatitura dhe gjitha këto që ne normalisht i arrim me talentin që na ka falë Zoti dhe me përkushtimin e familjes dhe me përkushtimin tonë për të arritur deri në të mëjat të larta ku unë kam arritur. Erkan, keni kaq vite që merreni me peshngritje, siç e thatë edhe vetë shumë tituj, shumë kupa të ngritura. Çfarë ka ndryshuar në peshngritjen shqiptare në kaq vite, përveç se kanë nxjerrë shumë talente? Po, në peshngritjen shqiptare, mund të them që ndryshime ka pasur që nga viti 2002, pasi janë bërë disa vendime qeverisë dhe për shembull kjo palestra që është bërë nga kryeministri Dilan Masi u shpalla kampion Europë që na premtoi dhe u bë, ka pasur ndryshime, por vehet re që mendoj që duhet të ketë një organizim më të mirë nga ana e strukturave, pasi duke qenë se ne jemi një popull që sportet individuale kemi arritur rezultate dhe normalisht kemi talenta, normalisht që është duhet të jetë më strukturuar me përzgjedhja talentave në për shkolla dhe në për to që të gjithë këto arritjet që janë bën vite të kenë një vazhdueshmëri, pastaj që mos të ngelin që vetëm të rezultatet që kemi arrit ne ose unë mos mrapa kur ta lëmë sportin, mos ketë pastaj të motivojmë akoma më shumë të rinë për të qenë pjesëmarrës në sportin e peshngritjes. Por qëndruar pak edhe se titulli i kampionit të botës në vendin e tretë, ta theksojmë. Ekziston dhe një gërç ligjor i cili bën që ju akoma mos keni marrë edhe shpërblimin që ju takon, bëhet fjalë për shumën 40 milion lekë të vjetra. Është zgjidhur gjë? Jo, deri momentalisht nuk është zgjidhur gjë. Shpresojmë që të zgjidhet, pasi vendimi i qeverisë përcakton atë që vendi i parë, vendi i dytë, vendi i tretë dhe vendi i gjashtë në botë normalisht është duhet të jetë, por nuk shoh, është nga specialistët që bëjnë interpretimin, duhet ketë, duhet bëhen ato letrat ato gjëra, se nuk unë nga ana ligjore, se unë pasi unë kam marrë edhe juridikën dhe marrë invaliditi, nuk ka një pengesë ligjore, është thjesht dëshira e njerëzve që pengon këtë gjë, domethënë. Sfida e radhës është kampionati evropian. Si po shkojnë përgatitjet? Ne nisemi nesër për në Gjeorgji. Ngarkesa ka qenë shumë mirë. Unë vitin e kaluar pata një periudhë jo të mirë si vit, pata dëmtim, por u riktheva para një muaji në kampionatin kombëtar me 5 rekorde kombëtare në peshën 81 kg, ku arritja të ngrej 155 kg në shkputje dhe 193 kg në shtytje. Shifra që kishte një periudhë kohë që unë nuk i kisha arrit, janë rezultatet e mija në rëmat të larta, dhe më thanë si në stile të ndryshme, ashtu dhe në dy garsh. Ka një konkurent në kampionatin europian të cilit nuk po themi friksohesh, por që e shikon si të rrezikshëm. Që të flasim realisht, që të flasë realisht, dhe më thanë është një garsh shumë e fort, dhe konkurentet gjithë janë të fort, por e lunë jam shumë i fort, dhe në më një dhe do të regoj vetë një atje, por konkurent që të veçantë nuk ashtë e kam po thjesht shpresoj, dhe lusë zotin që t'jem në gjendjen fizike, t'jem
që kam qenë gjithë këtë periudhë. Nuk është se kërkoj një gjatë tjetër, thjesht jam po më atë ritëm që isha edhe në kampionatin kombëtar. Ju personalisht çfarë synoni në këtë kampionat? Çfarë titulli? Unë normalisht jam futë shumë herë në treshë në Europë, s'kam dalë edhe kampion në Europët në 2014, në 2017 në në kampion në Europët në shtytje dhe në dy garsh, me në tretë, dhe shumë herë kam provu podiumin, është një ndjenjë shumë emocion shumë i madh që të ngjitesh në podium dhe të shofsh mes gjithë Europës flamurin që qohet lart, flamurin dhe tan. Dhe normalisht ai është synimi im, mas synimit të pikëve olimpike dhe këtyre tjerave, dhe po deratë po luftojmë të ditë. Erkan, për ta lënë pak sportin më njëan dhe të qëndrojmë pak te jeta personale dhe private. Si janë gjithet e tua? Po, mëngjeset e mija, kur tash që jemi në ngrumullim, zgjohemi aty, hajmë mëngjesin dhe pastaj vim stërvitje, marrojmë stërvitjen dhe kthehemi përsëri në regjim. Kurse po e njëjta gjë është edhe në kur jemi në shtëpi, zgjohemi mëngjes, por në shtëpi duhet bëjmë gati djalin, nëse bëjmë gati djalin e çon në qardhë dhe unë pastaj vazhdoj me mëngjesin dhe këto... Djali është 2 vjeç. Po, 2 vjeç është djali. Është Erkandi një bashkëshorti cili endimon bashkëshorten në punët e shtëpis, në gatim. Si e keni këtë marrëdhënien? Po, unë mundohem që ta ndimoj, po duke pas për arsye se ngarkesa është shumë e madhe e stërvitjes dhe... Gjitha kështë me thanë dhe të ma shumë njëmon në nusja mu, pasi prokudjetet për gjitha ato detyrat e shtëpisë për mu dhe për qunin, sepse normalisht të bësh një sport si që është peshkrinjtja dhe të synosh, sepse nuk po bëhen fjallë që të bëhem sport për qef, që të dalim të liqeni me bëhë vrap, ose me bëhë një fitness për... Për të ruajtuar linjat fizike. Për me majtë trupin form. Normalisht që të pretendosh për medalje europiane dhe botërore është sakrificë shumë e madhe, jo vetëm e imja, po edhe nusës e familjes, se përpara prindëve të mi që më kanë ndajtë, si më kanë gati me të gjitha, dhe është sakrificë edhe për familjen. Unë mundohem në fundjavë kur jam lirshëm që të merrem me djalin e motorit, dhe normalisht detyrat e tjera të familjes që kemi, që dihet se gjithë familjarët që kërkesat që ka familje, normalisht që unë i plotësoj dhe i ndihmoj, si më thanë, jam i gatshëm për gjitha. Kemi të ndarë, domethënë detyrat. Erkan, ne të falenderojmë shumë që ndatë këtë mëngjes bashkë me ne, duke të uruar gjithashtu shumë suksese në sfidat e radhës. Faleminderit edhe për ju, ishte një kënaqësi. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.